Kam një raport shumë të mirë me historinë, edhe duke qenë pjesë e Partisë Socialiste. Mendoj që shpirti është shitur në këtë vend në vitin 1967, kur unë sapo kisha lindur, duke prishur kishat dhe xhamiat. Dhe shpirti është shitur kur kompania Shqiponia e Partisë Demokratike shiste naftë Miloševićit. Faleminderit. Bravo.